ديتنا جمع ديتما بشتورة تك الله عز وجل برات الله وكريا دامين ديتنا جمع ازبريتين جنة ديتي ديتنا جمع ازبريتين بري جنة ديتنا جمع dhe tha për jamëri Allah nuk bat kiameti vetëm dita në gjuma dita e gjuma dita me lumë të në gjëneqin Allah ja u mëllmesit që Allah azdo a gjeli flet banorve gjënetit komunikon me qdo njonin një nga një të një dhe shiqojnë Allah në azdo a gjel lilladina aksanul husna wa siyada ولا يرهق وجوههم قتر